Përshëndetje miq, jemi tek emisioni Ura dhe sot kemi një mbrëmje intensive sepse kemi disa personazhe, disa të tjerë na shkruajnë, na shikojnë dhe kanë një detyrë tjetër nga partnerët ose nga kryetarët e shoqatave që të shohin, të marrin pjesë njëkohësisht edhe të bëjnë ato pyetje që duan të marrin zgjidhje. Jo të gjitha marrin zgjidhje nga televizioni, por ajo që duhet të kemi ne, duhet jemi të lidhur me njëri tjetrin që pikrisht nga kjo studio e studio të tjera të televizionit shqiptar të hapen të zgjidhen problemet. Sot do kemi një lidhje direkte tani me Brukselin sepse një vajzë e cila në gjithë punën e saj ka letërsin shqipe, pra ka një librari që tregton librin shqip dhe jo vetëm e tregton, por edhe e promovon atë. Lirie Zeneli është vajza që ka Lize Bookstore, por merë pjesë pas pak ditësh në panajirin e Gjenevës, panajirin e librit të Gjenevës. Ne për këtë arsye dhe për atë që ajo ka bërë dhe më tash tham që të jemi bashkë në misionin Ura, të ndajmë disa emocione, njëkohësisht edhe një pjesë të misionit që ajo ka ngarkuar vetës. Përshëndetje Liri, më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Përshëndetje, si jeni? Mirë, si kaluat? Ju dëgjoj, por nuk ju shoh, kështu që. Nuk do na shohësh për arsye teknike, sepse po na pe do vizëri me vonese të tjera të tjera, të cilat do të na pengojnë. Liri, ju jeni nga të vetmet librari që keni tregtoni librin shqip. E them nga të vetmet ose të paktat. Të paktat, sepse të gjithë promovojnë e kanë pjesë të tregut, ju e keni pjesë të, ose misionin tuaj të shpërndani Shqipen, librin Shqip dhe poetët Shqip dhe shkrimtarët Shqiptar. Më thuaj pak për çkuar në panajirin e Gjenevës, do marrësh librarin me vete, apo do jesh ajo pjesë e misionit tuaj që t'jeni gjithmonë në panajirët? Ata është e vërtet që jemi të pakt në fakt nga forma, sepse ne dhe gjindemi në Bruxelles dhe kjo është veçantia e librariz. Ideja ishte që libri Shqipe meriton një vend në tregun e huaj, për faktin sepse jemi në Bruxelles dhe kjo është ideja e asaj që jemi ndër më të pakt që gjindemi në Evropë, në fakt mundemi thjesht edhe si jemi libraria e vetme që jemi këtu. Po, ideja që është si misioni ju në të gjindemi në përtregun e huaj dhe kjo ku tjetër në panajire, por është edhe si të mënyra e vetme për ne me u taku me lexues tanë, me që libraria është në online. Shqiptarët janë gjithkuhë në diasporë dhe nuk ka mundësi neve të edhe nëse hapim do një librari fizike, nuk kemi mundësi të takojmë ata, kështu që ideja është që të dërgojmë gjithkuhë në përbot, dërgojmë edhe në SBA, për shembull, edhe në Australi, edhe gjithkohë në përbot, ku ka shqiptar. Prandaj, panajirit ishën e vetëm mënyrë për të fut librin shqip në treg, me që duhet të them shtëpit botus ose shtëpit shqiptar edhe i Kosovës jo shumë herë është në panajire, për shembull në Gjenevë nuk është, edhe është fatkeqësi, po neve kemi gjetë këtë mënyrën tjetër. Pra në përmjet meje, i përfaqësoj edhe shtëpit botuese që janë në Shqipëri e Kosovë, edhe misioni dytë është të takojmë gjithashtu lexues kudo që janë ata që kanë dëshirë do thotë të marrin pjesë në aktivitetet që bëjmë gjatë panajireve, edhe pra të aktivizojmë në Gjenevë konkretisht për shembull, nuk e di nëse ke bën pyetje tjera, po tash po e prezantoj pak panajirin e Gjenevës, më fal. Po. Në fakt, okay. Unë do të pyes pak më tej për panajin e Gjenevës. Sa vite ka libraria juaj që është në treg dhe njëkohësisht është bën këtë distribucion të librit shqiptar? Libraria jonë i ka vetëm disa muaj, 15, në duke nga nëntore 22. Po? është shumë pak. Neve themi imagjino një njeri me ndërgjegje nuk ka mundësi të ecë në atë moshë, kurse koncepti ka nevojë pak për kohë, kështu që është shumë pak si kohë, jemi shumë librari e vogël, nuk kemi edhe produkte si që janë, do më thonë libraritë në Tiranë ose në Prishtinë, jemi pak sa mini, por gjithsesi kemi shumë vullnet, neve kemi marrë pjesë tashmë në dy panajire në Bruxelles dhe në Frankfurt, vitin e kaluar, edhe pse ishim do të thotë ende shumë të rinë si librari,
Pastaj kemi marrë pjesë në shumë aktivitete, të mos i numroj tani, po këtë vit jemi në Gjenevë e jemi në Bruxelles gjithashtu në prill. Kështu që kjo nuk do thot asgjë. Jemi për shumë pak kohë, por jemi shumë të motivuar në misionin tonë. Edhe ka shumë kërkesa. Do të thonë, nuk ka kërkesa proporcionalisht sa ka shqiptarë, është normale. Po. Do të thonë, rrjedhimisht me që jemi të rinj, nuk është edhe shumë e njohur libraria, por sado, do të thonë, në momentin që e njohin librarinë, ata vinë, bëjnë porositë e librave, na mbështesin. Do thotë nuk kam as është shumë mirë në këtë pikë. Qartë, atëherë me qënë se jemi tek nevoja për të pasur librin Shqip, Shqiptarët në për Europë. Bruxelles, Hollandë, Belgjikë, në të gjithë vëndet rrethëqarë kjush, ose pak më te mund porosisin titujt? Si bëhet exact, porosia? Ato mund porosisin titujt dhe vinë e gjenë, apo do marrin një loj inventari që çfarë libra shkeni ju për të ardhur dhe të ju? Ata shkojnë në faqen e internetit dhe bëjnë porosin, aty janë të gjitha produktet e listuara që i kemi, janë të ndara në zhanre, por gjithashtu neve bëjmë edhe marketing në rrjetet e ndryshme sociale, bëjmë edhe dërgesa në vendet të ndryshme, për shembull dërgojmë në një dyqan që është market Kosova, dërgojmë në restorante të ndryshme, dhe edhe neve tentojmë pak të jemi aty, dërgojmë gjithashtu në për librarit kryesore të qytetit, të qyteteve kryesore, e pastaj bëjmë do të dërgesa në për pika të caktuara në shoqata e kështu vendesh, ku mund të integrohemi që të na shohin ata e të vinë në faqen e internetit për të bërë porosin. Po aty janë të gjitha produktet. Unë shof një skem këtu që na keni dërguar dhe është pak interesante, kemi lexues të rregullt, kemi një shifër të përcaktuar rreth të 40 sa. Porositë e librave mbi 150, kurse vizita në web faqet shkoni tek mbi 10.000 të tilla. Më thuaj pak, këto statistika i bëjnë shqiptarët të interesuar dhe ata janë të interesuar për librin shqip? Apo është një turizëm që i bëjnë në webet tuaja, në si thonë, kemi një kërkesë të vazhdueshme për të qenë pjesë e librit, edhe pa e bler, edhe pa kontaktuar, por edhe për ta njohur çfarë ekziston. Për këtë kemi bërë këtë statistikën e lexuesve të rregullt, sepse lexuesve të rregullt janë lexues që kthehen çdo muaj. Do të thotë është një shifër shumë e lartë për një lexues që është në diasporë, mua merr mendja. Kemi, do të thot, gjithmonë një diskutim me profesorë dhe njerëz që më mbështesin për radhë që janë i brezit tjetër, edhe më thonë mu, e brezi on ka ledzu gjithmonë, juve nuk ledzoni, edhe më thëmë, hej, këta statistika janë statistika që kanë bërë brezi i. Në fakt, Liri, mendonë se jemi tek online, jemi tek, jo tek libri i printuar, apo jemi tek një model tjetër, sepse çdo gjë tashmë, me fluksin e informacioneve, ka marrë rrjedh tjetër. E vërtet, por është cikël. Unë jam shumë e sigurt se është cikël. Ky ndryshim do të thotë nga brezi i vjetër që thonë, neve kemi lexuar më shumë, neve jemi brezilisht, e vërtet që ka qenë një farë, si them unë, një lloj tranzicioni nga ka qenë libri, i vetmi burim diesh dhe kulture libri. Tashmë i kemi të gjitha format për të... I kemi të gjitha format, por nuk e humbet vlerën libri fizik. Sidomos për shqiptarët në diaspor, sepse shumë ndryshe. Shqiptarët në diaspor nuk s'para lexojnë në gjuhën shqipe. Pra ata kanë nevoj për këtë prezencë fizike të librit, ku marrin ko për ta... Po, dëgjoj shumë mirë. A, kemi probleme? Atere, më regjia, dërsa të lidhemi edhe sërisht me Lirien, kemi këtu në Lize Store, ajo ka një salon të tillë, por ajo që më na duhet në panairin e Gjenevës, jo vetëm librat e Liris. Po, Lirien, më dëgjon? Më falë. Po? Po, dëgjoj, më falë, nuk e ti për çfarë arsye. Jo, atëre, po shpegoja atë pranin tuaj në panairin e Gjenevës. Më thuaj pak, kjo pjesa e librit është gjithmonë në dy luftimi i autorëve
si thon, shpërndarësve të librit dhe misionarëve të tij. Dhe pjesa tjetër është konsumatori që nuk është se nuk e lexon. Un po t'jap vetëm një shifër që në panajirën e librit në Shqipëri, në Nëndor, ne shesim, pra, shpirt botuese, shesim një shifër prej 600.000 librash. Pra, i themi për 4 ditë, për 5 ditë. Kjo, tregon se të gjithë duan librin dhe nuk mund t'i largohen aty. Sidomos panajiri është momenti i duhur ku je në kontakt direkt me shtëpitë botuese dhe ata do të sugjerojnë ndoshta ndjenjë një libër që ti nuk e ke ditë as ekzistencën e tij. Kjo është momenti që takohesh me autorët edhe të shohësh librin nga afër dhe ta kuptosh ndoshta një këndvështrim më ndryshe, më të afërt. Prandaj edhe unë mendoj që panajiri është momenti i duhur edhe duhet të krijojmë një lloj shprehje. Kjo është edhe një lloj kjo është paksa misioni më fal. Që të krijojmë këtë shprehi që t'jemi në panajiret ndërkombëtare ku shqiptarët vinë për standin shqiptar, sepse e dinë që jemi aty. Edhe të rifillojmë këtë t'i japim këtë shprehi në librin shqip. Unë desha të pyes. Ne kemi pjesë ose qytetarë nga diaspora, të cilët kërkojnë ose nga mërgata se kërkojnë librat shqiptar në gjuhën huaj. E kemi këtë fenomen? Po, kërkohet shumë libri shqiptar në gjuhën huaj dhe më thonë ndonjëherë që do ta kishin lexuar në qoftë se ishin në gjuhën frenge për shembull, që të lexojnë më lehtë sidomos romanet. Prandaj është kënaqësi kjo pjesa sepse do thotë që në qoftë se futet libri shqip në tregun e huaj, atëherë është shumë më e thjeshtë edhe për autor të përkthehen, edhe kështu t'ia hapim një burim të ri edhe aty ne. Kështu që është po, është kërkesë e lartë. Atëre, Liri, unë duhet të di, në panajirën e Gjenevës do t'jenë shumë autor të cilët kanë qënë në librarinë tuaj dhe janë të pranishëm tek mërgata jonë? Po, unë në Gjenevë jam duke bashkëpunu me dy shoqata që është Swiss Albania, Swiss Event Albania më falë dhe Unioni Popullor Albanez, Union Populaire Albanez, më falë që është në Gjenevë. Tash më i pakëzuar me emrin Unioni i Kulturave, sepse ata janë prezent në Gjenevë dhe ishte mënyra e vetme për të ftu disa autorë që jetojnë e veprojnë në Zvicër, por edhe autorë që kanë ndonjë lidhje me, do thotë, me Zvicrën. Megjithatë kam edhe disa autorë të ndryshëm. Do thotë, ato dita, unë i kam darë në 4 ditë, janë dita e mësuesi që të më 7 mars, është 8 mars dita ndërkombëtare e grave, pastaj është fundjava, është tunë e diele, 9 mars dhe 10 mars, si këtu kemi promovim autorësh, ndërsa 2 ditët e para kemi, do thotë, fokusohemi të datat që janë interesante, më 7 mars do kemi ligën e arsimtarve dhe prenderve. Liri, kam dhirë një faqe këtu, më bëri pak përshtypje, që është klubi leximit shqip në burgjet e huaja. Po. E kemi këtë? Okej. Po, se më falë, se i qatë në pjesën e Gjenevës. Po. Po, në pjesën e burgut, neve bëjmë tërgesa në burgjet e Evropës për momentin, si të mos në Belgjikë, të librave shqip. Atëherë ka shumë kërkesa, jemi duke banë gjithashtu të organizu aktivitete letrare në përburgje. Kjo bëhet në përmjet shoqatave gjithashtu që janë në funksion këto. Ideja është që burgjet e huaja fatkecisht janë të popularizume me shqiptarë, edhe kjo ishte e vetëmja mënyrë për mua, jo vetëm të lidha ta me librin shqip, po edhe të gjendem në një mënyrë ose tjetër, pranë tyre ose pranë tyre që tashmo shoqëria në një mënyrë i ka lanë mbrapa, edhe është ndoshta mënyra më e mirë edhe temi më efektive për është momenti i duhur që ata të lexojnë librat shqip. Janë sidomos një pjesë që unë zakonisht i konsideroj si pjesa e harruar, janë ata që presin të ekstradohen drejt Shqipërisë ose Kosovës ose Maqedonisë, dhe janë ata që asë nuk janë do thotë të listuar si shqiptar, janë në pritje, janë në një gjendje jo shumë të mirë psikologjike, zakonisht janë ata që sapo kanë. Si dashur mënyrë për t'i kontaktuar këto?
i kontaktojmë Buxhet, si institucion, neve jemi librari, e kemi një numër do të thotë të njohur këtu në, në një emër kompanie të njohur në Belgjik dhe i kontaktojmë ata në mënyrë direkte. Është shumë kordial, ata pranojnë, biles janë shumë kërkues në fakt. Unë dërgoj libra në them në mujt edhe i ndryshoj edhe i marrë të vjetrit, i jap të rinjt, do të thotë është funksionon shumë mirë si bibliotekë. Ashtu, po, si bibliotekë për Burgje, është specifike, po. Shumë interesant. Atëre, duke parë këto të Gjenevës, sepse do kalojmë prapë tek pjesa e autorëve. A ka autor nga Shqipëria që thonë, të lutem, do desha të jetë libri im aty? Po, edhe kjo është kënaqësi për mu. Nuk e di nëse e keni ballë, është u kam dërguar ditët që janë të listuara. Ajo është aktiviteti që mos të them rend, po ata janë aktivitete që pak a shumë i kam edhe disa të tjerë që duhet shtu. Autor shqiptar nga Shqipëria dhe Kosova ka që më thonë të lutem po të dërgoj librin, edhe është shumë kënaqësi, me mezi pres kur me dërgojnë. Por ndonjëherë nuk është se mund dhe me i ba, dhe më thonë, një marketing të i masës, sepse kam shumë tituj edhe nuk është e drejt, por me gjithat u japë, po nuk është e drejt për gjithë të cilin, dhe të nuk është barabartë, por është e sigur që libri Shqips shpërndahet, këtu edhe unë do gjejtë gjithë mënyrë, në gjithë event edhe sidomos tashmë në Panajire, janë autorët shqiptarë që e kanë të gjithë vendin, autorët e huaj edhe të përkësuar gjithmonë janë në rend të dytë, prandaj nuk është shumë mirë. Ka institucione të mbështetëse për këto probleme, librat shqiptar, nëse ne duam të bëjmë një pyetje, se vazhdimisht për këto librat më vjen një pyetje nga Amerika, a janë në Amazon? A janë në rrjetet e mëdhaja të tregut? Ka shumë libra që po? Ju komunikoni me këto rrjete dhe i furnizoni? Jo, nuk i furnizojmë ende, zakonisht Amazon funksionon direkt me autorët, edhe shumë më leverdi, du të temë për ata, sepse pastaj është një përqindje për Amazon, i kështu nuk është se funksionojmë, por faqa jo në internet të funksionon në të njëtën mënyrë si Amazon, edhe ta rikujtojmë që Amazon ka qenë edhe i librashitës në fillim. Librari ka qenë edhe i, por nuk është ky problemi se ku është ajo, apo tjetë, problemi është njerëzit duan librin, duan gjenë formën për të marrë atë. Dhe gjëja më e lehtë cila është struktura, qoftë ju funksiononi ashtu, u bëfshit më të mëdhenj se Amazona. Po me libra shqip nuk mundeni. Jo, ndoshta jo. Funksionojmë në të njëjtën mënyrë, do të thotë në SBA zakonisht arrin themi për 6 ditë porosia këtu rreth që i kemi shtetet. Për 3-4 ditë, është një njëjtë funksion. Nuk e kemi të njëjtën strukturë si Amazon, është e qartë, por është e njëjta ide. Ajo që unë dua të di, numrat ose shifrat, gjithmonë pa prishur atë pjesën tuaj të biznesit, e sa shifra e librave që blehen në një librari si e juaj, ose një librari paralele, si mund të them, libra shqip, në për Europë, në zonën tuaj, se pjesë e Italisë ka tjetër, ndoshta? Në realitet, nuk ka tjetër pjesë e Italisë, ne e bëjmë dërgesa dhe në Itali, dhe në Greqi. Nuk e di nëse ata kanë alternativa dhe është me thjesht transportin nga Shqipëria, po ne e bëjmë dërgesa atje. Në fakt, nuk është punë biznesi, po është pak problematike me vendosë shifra, sepse, si që keni pa dhe ato statistikat, këtë vit ka pas një rritje ekstreme dhe nuk ka mundësi shumë herët vendosim shifra. Proporcionalisht, si që thash, sa ka lexues edhe kërkues, nuk ka porosi, sepse është ende herët, por du të them, neve vitin e kalum kemi shpërndami mbi 3.000 libra, si që di, si që kemi numru, kështu që ka, nuk është një shifër tepër e lartë, po është e mjaftueshme për një vit parë. Edhe këtë vit, shifrat janë, ndoshta ka pas një rritje rreth 200% si që i kemi pas statistikat, pra është shifër e lartë, kërkesa është e lartë. Atëherë, unë do këthejmë pak tek dita ndërkombëtare e gruas, sot është Vlora Ademi. Pra, kemi për Panajirën e Gjenevës, kemi disa emra. Unë dua ti prek pak, sepse dua
që gjatë ditëve të panajirit të jemi sërish bashk dhe të bëjmë edhe diçka analize dhe me autorët. Kemi Vlora Ademin, kemi Enver Robelin, është politik, kultur dhe filozofi, atere pastaj kemi Ilir Gjeladinin, autor dhe editor, dy gjuh në i liber, kemi Eliona Gjergon, një shkrimtare nga Greqia, me shumë sukses, sepse edhe kemi pas dokumentaret e saj, Shemsi Makollin, pra gjithë të personalitetet do i kemi gjatë ditve të panajirit në panele për të diskutuar? Po, atëherë këto dita duke fillu nga e bia e Bedridedjes që duhet jetë më 7 mars, pastaj kemi më 8 mars jetë Lira Vdiun, Klara Budun, Vlora Ademin, kemi Besa Mëftiun, janë të gjitha këto janë personazhe, janë njerëz të rëndësishëm në letërsinë shqiptare, dhe janë të spikatur, du të them. Po, do t'jemi atë ditë ka takim me autorët, pra ata do të shtjellojnë tema që i flasin librat e tyre, por duke u fokusu me patjetër në ditën ndërkombëtare të gruas, për shembull më 8 mars. Shumë e rëndësishme sepse neve kemi parashikuar të bëjmë edhe një mur ku flasim pikrisht për feminicidet në shqiptare, por edhe mbi gjitha në diasporë, sepse numri është shumë më i lartë se. Po të vazhdoni për librin. Ne i ndjehemi borxhli atij shumë. Ju ndihemi borxhli ju dhe do jemi me orë të tëra. Më dëgjon tani? Nuk e kemi Lirin, se desha të ndërpriteshim, por duke i lënë një mundësi të tjetër për të takuar sërish në ditë të panajirit dhe për të marrë në analizat që kanë ndodhë atje. Dhe, atere, në qofë se nuk mundemi, Ne pas pak do të lidhemi edhe me Greqinë, sepse kemi një personazh, një mësuese e cila në ditën e gjuhës hamtare, me lidhjen e grave shqiptare të Greqisë, bëri një studim nëna dhe kontributi i saj, ose efekti i saj, për gjuhën hamtare tek fëmijët e saj. Të gjitha diskutuan, të gjithë folën, megjithatë Riketa Qor Lazaj është personazhi i cili unda me Lirin ashtu aksidentalisht, por jemi me Enriketën. Enriketa, përshëndetje dhe faleminderit që jemi në emisionin Ura. Më dëgjoni Enriket? Regjia, nuk dëgjojmë, shqip një herë, mos kemi një mundësi lidhje. Ja, ka një interes të drejt për drejt për librat Shqip në faqin e Facebook-ut, në Instagram, ose ku jemi, Liza Bookstore, ku mund të gjejmë, thot. Anila Hyka shkruan përshëndetje për aktivitetin e Gjenevës, si koordinoheni me organizatat e tjera, thot. Gjatë ditëve të panajirit, Anil, do të marim edhe informacionet më të sakta, edhe për iniciativen e madhe që duhet të kemi të për shfaqen e këtyre. Ne, sot përveç se Eriketës, do kemi dhe një personazh në studio. Një është Olimbi Vele, ish poete, autore, me shumë sukses në Shqipëri, por tashmë i ka kaluar kufijtë e Shqipërisë, është në Itali, sepse një shtëpi botuese ka përkthyer, bashkë me zonjën Jakovash, të përkthyesja, dhe ka filluar të hyjë në tregun e shqiptarve me dy gjuhë. Pra libri, atëherë kthehemi me Lirin. Liri, përshëndetje. Më fal, Liri, përshëndetje. Janë probleme teknike të cilat në emisionin Ura pranohen sepse jemi në lidhje edhe në distancë. Më pyet bravo për iniciativën, pyet Anila Hyka nga Franca, si bëni për organizatat e tjera? Sa lidhje shkeni? A jeni pjesë e komunitetit shqiptar, thotë? Sepse duke qenë të tillë, besoj edhe misioni juaj do jetë më i lehtë. Jemi pjesë organizatave, do të thotë komuniteti shqiptar, po, jemi bashkëpunojmë me shumë shoqata dhe organizata, por do të thotë jo paralelisht. Jo, se, po, sigurisht. Po, ju keni shumë punë, keni shumë ngarkesë, siç the.
është më lart. Atëre, vetëmja gjë që do të desha të pyes është ju keni nevojë për tituj apo keni nevojë edhe për një lloj cilin cilën do bëni seleksion apo jo? Patjetër. Jam pak sa strikte në këtë sens se do të kisha pas dëshirë që të kemi shumë libra kualitative dhe autor kualitativ shqiptar. Prandaj bëjmë pak kujdes në këtë rand. Mirë, po ndonjëherë kemi edhe kërkesa. E kemi me patjetër të respektojmë edhe nuk e fshim historinë. Pra ndonjëherë kemi patjetër kemi edhe disa libra që janë kontroverse ndoshta në histori, por janë të nevojshme për për t'u lexuar. Aha. Atëre un do të ndahemi bashk tani për të kërkuar një mundësi tjetër atë të panajirit, pranin tuaj edhe të një pjesë tjetër që do jenë pjesë e panajirit në emisionin Ura për të parë vlerat e mundshme të që aty janë shpalosur nga të gjithë shtëpitë botuese, besoj se do ketë disa shtëpi botuese nga Shqipëria? Dhe prezant jo, por përmes librit do të jenë. Atë ditë do thotë, ato ditë në panajir janë ditët ndoshta më më intensive, por edhe më të rëndësishme me temat më të rëndësishme që do trajtohen, jo vetëm për shoqërinë shqiptare, si për shembull më 8 mars feminicidi, por më 9 mars kemi gjithashtu temën e grave të dhënuara gjatë luftës në Kosovë, kemi temën e të vrarëve gjatë luftës së Kosovës. Gjithashtu kemi edhe më 10 mars, më falni, Elona Gjergon, siç e thatë edhe një herë, ku ka tema rreth që janë tabu në shoqërinë shqiptare, skizofrenia, autizmi, incesti, dhuna në familje, dhuna ndaj grave. Edhe pra, do t'i kemi të gjitha këto subjekte gjatë panajirit, apo jo? Po, dua të them që Gjeneva është, se isha duke thonë më herët, më falë, se ishin, janë data të rëndësishme, jo vetëm për librin shqiptar, po ideja është që në përmjet këtij misioni, pra të prekim edhe tema sociale që janë aktive në Shqipëri, në shoqërinë shqiptare në përgjithësi dhe fatalisht edhe në diasporë. Lirit, falenderoj që ishe në emisionin Ura, se të takojmë sërish gjatë panajirit, apo jo? Mirë, pa tjetër, takojmë gjatë panajirit, së shpejti është. Të falenderoj, dhe të uroj suksese. Prania në panajir në gëzon të gjithëve. Mirë pafshim, suksese. Atëre do të lidhemi me Riketa Qërlazaj. Riket, përshëndetje. Përshëndetje, Riket, më dëgjon? Riket, më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Atëre, ju përshëndes, falenderoj që jeni në emisionin Ura, dhe do desha vetëm të më shpjegosh kush e solli atë temë në lidhjen e grave shqiptare dhe ju kishit bërë një studim shumë të rëndësishëm, shumë të vlefshëm për nënën dhe kontributin e saj në gjuhën amtare të fëmijëve. Po, Artur, përshëndetje. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Atëre, më duaj pjesa e rëndësishme që nëna është marrë në analizë nga ju, nëna në mërgim, është pjesë shumë e rëndësishme për gjuhën amtare të fëmijës saj. E kishim këtë temë dhe me sukses, apo jo? Po, po. Shkas u bë i ti shkrimi, u bë pjesëmarrja, ftesa në mirë të temë, e lidhjes së gruas shqiptare në Greqi, dhe vendimi që të festonin ditën e 21 shkurtit, ditën ndërkombëtare të gjuhës amtare, në bashkëpunim me përfaqësues të lidhjes të mësuesve shqiptarë në Greqi. Ndoshta zonjat e nderuara janë bërë të ndëgjeshme që një bashkëpunim i mirë i dy organizatave që përfaqësohen nga nëna, nga njëra organizatë dhe mësuesi nga ana tjetër, do të sjell ato lotësimin e boshllëqeve të disa problemeve që kanë dalë gjatë këtyre viteve në mësimdhënien e mësimit plotësues të gjuhës shqipe dhe në si lidhje u përgjigjëm pozitivisht. Së bashku me kryetarin e lidhjes zotin Keril Leshi, përfaqësuam
mësuesi tanë në këtë takim dhe them që dolëm nga takimi jo njësoj ashtu si të shpym, dolëm më të qartë, dolëm me rezultate të cilat dhe përfundime të cilat na kishin shqetësuar gjithë të kohë dhe ndoshta brenda vetes edhe me gjetjen e një zgjidhjeje për më të mirën në përcimin e gjuhës antare këtu në emigracion. Në fakt janë disa pyetje. Tashmë fëmijët janë pjesa më e frustruar. Duhet të mësojnë gjithçka. Dhe intensiteti i informacioneve që jepet nga shkollat është aq i madh sa duhet të administruar mirë. Këtu hynë nëna, hynë mësusja, hynë dhe vetë nxënësi, apo jo? Po. Mi ndan dot për impaktin që ato kanë? Po. Janë tre faktor. Të tre të rëndësishëm, por në qendër më kryesorin, fëmijët. Sepse, jo thjesht, sepse kështu duan, po sepse fëmijët janë e ardhmja. Ata që vërtet do të përçojnë më tej, dhe do të përfaqësojnë kombin ton në përmjet gjuhës Shqipe, të marrë nga nënët e tyre dhe nga mësueset në klasë. Deri tani, të paktën flas nga ana e jonë e mësuesve, gjithmonë kemi vënë theksin se këtë përgjegjësi të madhe e kemi marrë ne në shpatullat tona. Pra, përfaqësimin e kombit ton në përmjet gjuhës Shqipe dhe në përcimin e ti e kësaj gjuhë e fëmijët tanë, duke e marrë atë për sipër ne, mësuesit. Por, ja që puna nuk fillon të ne. Fillon të nëna. Jo, fillon nga nëna. Sepse fëmijët të ne vjen në klasë, shpeshere harrojmë pa dashje, duke u fokusuar në punën tonë. Fëmija tek ne në klasë vjen 7, 8, 9 dhe më tepër në moshën akoma më të rritur. Dhe pa tjetër që në paraqitet në nivellet të ndryshme të gjuhës shqipe. Kemi fëmi që na vinë me asnjë njohuri, me njohuri të pakta, disa fjalë ose disa shprehje që ka dëgjuar në familje, kemi dhe nxënës që e flasin mirë, ashtu edhe kategorie e nxënësve që flasin akoma më mirë. Pra, po? Bëhemi të ndërgjegjshëm, po ta mbaroj pak të lutem, po, bëhemi të ndërgjegjshëm që gjithë kjo punë, pra, nuk fillon nga ne, fillon shumë më herët që në lindje në fëmijës. Dhe këtu, pikërisht është roli parësor i nënave tona. Sepse ne shqiptarët kudo që jetojmë, kemi të shenjtë familjen. Dhe duam trumbu i familjes, përsa i përket kësaj që është vlera jonë. Ajo është vlera jonë. Është vlera jonë. Si që kam theksuar edhe në shkrimin tim, nëna është ajo që jep dëgjimet e para të fëmija, që kur është foshtë. E për të delin në Shqipë, i mëson historitë e para, për rallat e para në gjuhën shqipe, më vonë është nën që e marrin edhe e çojnë për vizitë në Shqipëri. Pra fëmia njihet me vendin e origjinës. Bën dhënën praktike të gjuhës. Së prindërve të tyre. Për nga ana praktike, sepse këto duhet të gëshetuar. Është njësoj si të flasim një gjuhë dhe të mësojmë atë, atjetër është me vështirë, se sa kur jemi në vendin ku gjuha flitet. Dhe duke kaluar timet e tyre në Shqipëri, pa tjetër që ata do të vizitojnë edhe monumente, muze, apo vende historike, shpesher në festat që neve kemi organizuar, fëmijët hidhen dhe thonë, po mësuse, unë e di se çfarë është 7 marsi. Dhe kam qënë në Korçë dhe kam vizituar mësonjtorin e parë, ndërtesën ku hapë shkolla e parë Shqipe. Ose, po,
njohin Skënderbeun vetëm e vetëm se kanë vizituar muzeun historik në Kruj. Megjithatë, Eriket, meqense ju keni një eksperiencë shumë të madhe në mësimdhënie dhe e shihni, e shikoni fëmijën gjithmonë në evolim, po edhe mësimdhënien në evolim. Çfarë duhet të mësojmë tani në këtë moment përveç gjuhës ambtare, djemve dhe vajzave të vogla, fëmijëve shqiptar, të mësojmë të të mendojnë në mënyrë kritike, shqip, pra të qofin vetë veten, të kenë komunikimin, të kenë bashkëpunimin, dhe të kenë krimtarin. Në këto katër fusha, e qofse nuk tentojmë të bëjmë mësim didaktik, por të bëjmë pjesën e metodologjisë, jemi ose jeni, keni hyrë në këto rrugë? Deri tani jemi përqendruar në mësimin e ABC-s. Dhe meqense pjesa më e madhe e fëmijëve kanë një fjalor jo të pasur, atëherë jemi përqendruar më tepër të arrim të menduarit shqip. Domethënë, fëmia duhet nëpërmjet qoftë mësimit, qoftë tregimeve, qoftë edhe bisedës së lirë, të arrijë të mendojë dhe të shprehet shqip. Ky është suksesi ynë i parë që ka rëndësi për ne. Pse e theksoj këtë? Sepse gjuha shqipe mësohet tek fëmijët e migrantë, është pak është ndryshe, është specifike. Fëmijët tanë e kalojnë gjithë javën në shkollat greke, vinë nga një javë e ngarkuar dhe të lodhur. Gjithashtu fëmijët tanë përveç kësaj, duke pasur një nivel të tillë, siç e thash, nuk është edhe aq efikase me kaq pak orë që janë me ne të kemi të tilla, domethënë kërkesa. Megjithatë, mundohemi nëpërmjet punës së pavarur që bëjmë në klasë, të ushtrimeve, ndarje në grupe, i vëmë ata të bashkëpunojnë. Pra, është bashkëpunimi, bashkërendimi veprimeve, sigurisht. Bashkërendimi veprimeve, respekti për mendimin e njëri tjetrit, mos harojmë këta fëmijë vijnë nga shkolla të ndryshme dhe nuk njihen me njëri tjetrin. Kjo i bashkon, i lidh, krijon familiaritetin. Po, dhe duke respektuar mendimin e tjetrit, duke dëgjuar, pa tjetër shkëmbejnë dhe përvojat. Pra, gjithashtu në punën me grup, kanë dhe komunikimin, ata bashkëpunojnë dhe nxjerrin një rezultat të përbashkët. Përsa i përket mendimit kritik, mendimi kritik është shkalla më e lartë e të menduarit. Këtu kemi shumë për të bërë. Ne shqiptarët e kemi të parën, apo jo? E kemi të parën. Po, fëmijëve duhet t'ja mësojmë mirë. Po, kemi bërë përpjekjet tona. Si, duke gjithmonë e kam pasur dhe e kam pjesën e parë të mësimit, nuk hy direkt në lëndën, por e bëj një bisedë të lirë për shtypje të fëmijëve nga ngjarje të ndryshme që kanë përjetuar gjatë javës. Një pjesë teatrale që kanë parë, një mbrëmje, një ditëlindje, një lexim libri, dhe i vë ata ta shprehin me fjalët e tyre në gjuhën shqipe. Shpeshherë fundin e historisë e lë të papërfunduar dhe ftoi fëmijët të shprehin, të krijojnë në këtë rast vetë ata sipas fantazisë së tyre, pra vëmë në punë këtu dhe fantazinë, dhe të japin fundin e historisë ashtu siç ata e mendojnë. Gjithashtu kemi pas tema të ndryshme, më ka ndodhur që megjithëse kisha bërë program lëndën e ditës shkronjën apo çfarë ishte, një ngjarje që dëgjova nga fëmijët për një rast bullizmi në shkollën e tyre, atëherë e kuptova që ishte më e rëndësishme kjo temë, dhe për një disa momente, domethënë, e lash më njanë orën e mësimit dhe u përqendruam te kjo temë. Atëherë, pyetjet për të nxitur mendimin kritik të fëmijëve është se si ndodhi, a është mirë kjo, si mendoni ju, dhe si çfarë do bëni ju po të ishit në vendin e këtij fëmijëve. Pra, i lë të lirë të shprehin mendimin e tyre,
gjithmonë në Shqip, duke intimuar me fjalët e vështira, apo duke e bërë në njërë përkëtimin në greqisht, për ato shpreje për cilat është shumë e vështirë. Për shumë, më thonë, që se si thuet kjo në Shqip, edhe vazhdojnë tregimin e tyre, ashtu si që kanë në... Mendoj që në këtë aspekt me, kam parasysh kur them mendimi kritik. Shumë e rëndësishme forma për shkuar tek ai mendim edhe kultivimi i tyre. Unë kam edhe dy pyetje të vogla fare. Profesor Jovan Milli më shkruan urime e rikete të tjera dhe thuan binomi nëna dhe mësuesja janë leva e Arkimedit për gjuhën shqipe. Po, janë dhe mendoj se janë dy faktor të cilët duhet të ecin për krah njëri tjetrit, duke ndihmuar njëri tjetrit. Nëna ndihmon me punën e saj dhe lehtëson punën e mësueses, dhe mësuesja nga ana e saj vazhdon dhe vë gjuhën shqipe bazat e cilës i ka vënë familja, i vënë në një aspekt akoma më të lartë, do me thënë atje ku përforcon të shprehurit dhe të menduarit në gjuhën shqipe, fillon edhe fut element e gramatikës, të shkrimit të pagabime, apo edhe të, pse jo dhe të krijimit, si shtam, të artimeve të vogla, ku aty në zënësi është i lirë të shprej lirëshëm çdo gjë, që nga përshkrimi natyrës, deri në një vjersh për Atzeun, apo diska tjetë. Qartë. Pra, është shumë e rëndësishme. Është binomi i shumë i rëndësishëm. Po, edhe kjo është edhe kyçi që duhet të përqendrohemi. Do kthem përsëri tek takimi që patëm. Pas fjalëve zyrtare, domethënë fjalimeve zyrtare, u bë një bisedë lirë deri në orën e natës, ku zonjat e nderuara e treguan se cila përvojën e tyre të viteve të mëparshme, e dim shumë mirë në cilin vend dhe në të shkushte kemi jetuar, në vend ku gjua shqipe nuk është edhe shumë e mirë pritur, atërë kanë ndarë me ne histori dhe të dimshme, por edhe që të bëjnë krenare, se si janë përpjekur në këto kushte, të flasin fëmijëve, me gjithë të shpesher ata nuk donin, nuk pranonin të flisnin me nënën jashtë, shqip, por vetëm në shtëpi ose dhe fare, që një përvoj dhe për mua personalisht të dëgjoj, dhe më thënë, gjithë të përvoja. U largua me premtimin se do të vazhdojmë të bashkëpunojmë tani më. Aji lidhja e grave shqiptare në Greqi tashmë është institucion, apo jo? Po, është për ta vlerësuar të tillë dhe edhe di çfarë bën, di çfarë kërkon edhe për ato antarët e shoqatës vet. Po, me veprimtarinë e vet ka treguar si në ato gastronomit, domethënë ka aktivitete të larmishme. Eriket, do merremi se kam një program të tërë për lidhjet e grave në Greqi dhe në Itali, por do desha këtë pyetje në fakt sepse e pash të shtjelluar shumë në shumë anë. Cilët janë cilësit që gjua amtare të jep në emigracion? Ah, gjua amtare të jep në emigracion. Identiteti dhe krenaria punëtare në ratë të parë, por këtu janë një sër, një mori djenjash. Mua më jep dhe besoj dhe kolegeve të mia, më jep rrath të parë krenari për vendin nga vi. Më jep respekt për gjuhën shqipe, po përgjegjësi për fëmijët që kemi në duar dhe që na është besuar. Gjithë kjo pasuri kombëtare që kemi marrë me vete, të mos a ndërpresim tut, po ta vazhdojmë më tej. Të gjitha këto së bashku janë ato që na sjell profesioni ynë, ideali ynë, misioni ynë. Eriket, të falenderoj shumë që ishim në emisorin Ura. Në fakt e bëra këtë takim
edhe për të bërë prezent, sepse ajo punë e madhe që keni bërë, duhet edhe të njohin njerëzit, sepse vetëm emri që arkullonte, dhe tashmë në përmjet emisionit ura, edhe Italia, Holanda, Belgjika dhe të gjithë, e din kush është ajo mësuse që edhe shtëpia botuese e diasporës i jep të hapësirë edhe vetë shoqatat. Të falenderoj që ishim sot në emisionin ura dhe për atë misionin tuaj të vlerësimit nënës në gjuhën antare. Falenderit, falenderit dhe një fjali të fundit duke e mbyllur pas gjithë këtyre veprimtarive e misioneve, përpjekjeve që bëjmë, është gjithmonë lidhja e mësuesve shqiptar në Greqi. Të gjithë të bashku jemi ata që kemi premtuar vetes në radhë të parë se çfarë do të bëjmë për atë dheun që kemi lënë pas dhe për fëmijët tanë që fati e sollit jetojnë këtu, por zemra dhe mendja e tyre rre atje, tek Shqipëria që kemi lënë pas, tek shqiptarizmi në fund të fundit. Të falenderoj edhe për patriotizmin modern. Jo ky patriotizëm që... Faleminderit shumë që ishim në emisionin ura të dashur miq, isha me Eriketa Qorlazaj, zëvendës kryetare e lidhjes së mësuesve në Greqi dhe një vajzë me kontribut të jashtëzakonshëm në mësim dhëmnje. Vite tëra nxënës në një plejadë të madhe. Dhe nuk i ndajmë librit, nuk i ndajmë shkronjave. Botuesit e huaj janë disa të cilët në një formë në tjetër, si që tha dhe Liria nga Brukseli, që duan të kenë librin Shqip, por ata duan të kenë edhe në gjuhën huaj. Dhe sot unë kam thirrur një zonjë, një poete, një autore, e cila e ka kthyer librin, ose e ka dhënë librin e vetë të kthehet në gjuhën huaj për diasporën, është Anila Velaj, Olimbi Velaj, sepse Anila Velaj është motra që e dia që do të më shifte në këto moment dhe më shkruajti. Olimbi Velaj, poete, pedagoge, autore e shumë cikleve poetike dhe tashmë e edhe jashtë kufive. Është libri parë që ka dalë jashtë kufive. Po, është libri parë dhe është Italia që është një vend i një kulture të madhe, i një gjuhë të madhe dhe që ka dhe një diasporë shumë aktive edhe në çështjet kulturore, jo thjesht. Sepse tashmë të themi të vërtetën, shqiptarët e Italisë janë integruar dhe nuk janë më ata njerëzit e pa interesuar, do më thënë, e bëjnë edhe jetën kulturore. Ndryshon ajo periuda e viteve të para, ku vetëm shkon punë dhe ktheu në shtëpi, unë shikoj që shoqatat e tyre janë shumë aktive. Mm-hmm. Edhe janë duke ndjekur ose duke krijuar, si të thuash, aktivitete. Atmosferën shqiptare atje. Atmosferën shqiptare dhe konsulatat dhe ambasada janë, do më thënë, në një aktivitet jashtëzakonshëm. Dhe i kanë dyert hapur për shqiptarët që duan të promovojnë kulturën shqiptare. Shqiptarët duan të promovojnë. Problemi ishte tek botusit. Botusit janë dashamirë dhe tashmë e kanë vlerësuar drejt marrëdhënien ose praninë e librit bilingual në Itali, po, edhe në vende të tjera. Po, rasti im është në fakt, unë kam vetëm 3 libra gjithsej, do me thënë, por kanë qarkulluar në, do me thënë, poezit kanë qarkulluar në 18 gjuhë në 20 vende të ndryshme. Por, kush suksesi? Po, suksesi janë është... Janë të përkthyshme? Apo janë ndjenja cilët i duan? Janë të leta për të përkthyer, sepse mënyra se si unë shkruaj është shumë e thukët. Do me thënë, nuk lë vend për të pasur, do me thënë, përkthyer si problem. Kjo është, mendoj unë, një pike suksesit, me aq sa kam komunikuar me përkthyesit. Dhe tjetra është që nuk përpiqem të shkruaj për të shkruar, por shkruaj vetëm kur vërtet kam një gjë për të thënë. Edhe mendoj që ajo është e qartë, do me thënë, sinceriteti i autorit, edhe mendoj ky receptim ka këtë efekt. Do me thënë, efekti ka këtë bazë. Këtë bazë. Në fakt, vëllimi i parë që del jashtë kufive, si vëllim, se poezit të thatë ka ndarë. Shqipja është shumë e vjetër, dhe duhet, është e tashmë duke u pasuruar nga poetët, të them vetëm një vrejtje që më kanë bërë bashkëdhetarët, më shkruajtën për një poet që i lexova tekstin, të lutem, më shqip.
kur janë shkruar, si shtoni, më shqip, përkthejmë letarisht, germanisht dhe? Janë dy gjëra, do me thënë, e para është stili është poeti, në një farë mënyre, do me thënë, a do t'jesh poet shqiptar, apo... Dhe nëse do t'jesh poet shqiptar, duhet shkrua shqip, do t'a gjesh fjallën pa tjetër shqip. Po në momentin që përdor fjallë tuaj në poezia, ajo nuk kërcet, nuk është... Nuk është më poezi shqiptar. Nuk është më, nuk... Falënderimi juaj për këtë libër ishte i disa fish, të Pepe Kostën, është botusi dhe ispikatur për këtë, Claudio Moika është në poet. Claudio është botusi, në fakt, Pepe Kosta ka qenë personi që më ka prezentuar në ka shumë festivale mundësi. Në Itali dhe që ka bërë shumë botime ciklesh. Dhe përkthysja, Valbona Jakova, që në studio e kemi pasur, tashmë shqiptarët janë në kualitetin, shqiptarët që janë atje, janë në kualitetin për t'i bërë këto veprat pranishme për diasporën? Po, unë mund të flasë për veten time që ata, do më thënë, promovimi librit që u bë në Milano, në vitin e kaluar, ishte shumë i sukseshëm dhe sala ishte mbushur plot. Dhe unë nuk e besoja, unë mendova do t'i falë librat, mirë po jo vetëm që nuk pranonin që t'ua falje, por ishin, do më thënë, dhe kërkuan edhe më vonë kopje të tjera. Ma dje kishte emigrant që kishin ardhur nga qytete, jo nga Milano, por rreth rrotull ose dhe shumë kilometra, vetëm për atë mbrëmje poetike dhe kërkuan, sepse thanë që prindrit e mi duan të lexojnë diçka nga Shqipëria, nëna ime do të lexojë diçka vllai im, dhe do të thënë kjo mua më bëri shumë përshtypje. Radhe kjo nat në fundin e legjendave, si një tingull uji në terë u fundos bota. Poezi të cilat e ka duta anke questa notte, janë këthyër gradualisht, në më thunë, edhe me shien, edhe muzikalitetin, edhe me atë kërkes të mirë që italianët e kërkojnë në librin e tyre. Por nuk patë muzikalitet, nuk është po poezi. Po është, unë kam pasur fatin që në vitin 2013 kemi pasur një festival në Izrael, në territoret në fakt që jetojnë palestinezët edhe po afër, domethënë në Nazaret edhe në këto territore dhe pastaj ai ishte një festival shumë interesant që mbante një nga njerëzit që luftoi shumë për paqen midis Izraelit dhe Palestinës, një profesor i cili tashmë ka vdekur, por ai bëri një domethënë festival që zgjati mjaft dhe që bashkoi kulturat. Dhe ishte një festival që nuk ftonte shumë poet, ftonte 10-12 poet. Dhe gjatë ditëve të festivalit ai e kishte si qëllim që dhe të krijonin miqësi me njëri tjetrin poetët. Dhe në këtë mënyrë unë njoha me poetët italian dhe mbi të cilëve Beppe Kosta ishte personi që, domethënë, edhe botus, edhe dhe pastaj kështu ndodhi që ai e pëlqeu shumë poezinë, ishte një njohës shumë i mirë i poezisë. Edhe ai ishte, si të thuash, personi që pastaj në rrethet të tjera, në revista, në... La felicità degli altri, lumturia e tjetrit, është pjesë e poezis, apo është një pjesë, një fill filozofik që e përmbledh të libër? Është njëra nga poezit, por në fakt ai përkon, këtë titull përkon me gjithë filozofinë e këtij libri. Do me thënë, është vërtet një lidhje midis gjithë cikleve dhe midis gjithë poezive kjo përqasje që ne e shikojmë tjetrin, por a e perceptojmë tamam, tjetrin a shikon ne, por ana perceptojmë tamam, dhe midis këtyre dy të vërtetave ose gjysmë të vërtetave është iluzion i madh që as ne nuk, do me thënë, nuk jemi ashtu si që dukemi, as ai nuk... Unë arrita... Unë mi të marrë një intervist nga potusi. Po. Do të ndjekim pak minuta, besoj se do të kemi, dhe do bëjmë një përkëthim online, sepse sa po e montova para emisionit për të pasur bashkë me ju. Do i lutesha regjistë të kemi këtë intervist, gjatë saj kohë që përgatitet, në qoftë se do duhet të ribotohej libri, do e pa tjetër të ishte në veriun Italis, në jugun Italis, ku mendon se është më i lexuar, më i shitur?
Në veri ishte mirë, në Milano, do më thënë, rrethet e Milanos ishte shumë, shumë emigrantë atje, Blen, e patën, do më thënë. E patën nuk e di për jugun, s'kam shkuar akoma, por një poete tjetër, do më thënë, nga jugu, ajo më ka ftuar në të ardhmen, do kemi një takim në një universitet. Edhe mundet që, të se di, pjesë. Është... Regjia, e kemi intervistin e autor e Botusit? Po... Po, diçka nga ajo, një minutë gjusë, një minutë e sa është në faktisht e gjatë, unë arritat ka pak, po. Allora, da sempre gli italiani sono amici degli albanesi, possiamo dire anche che gli albanesi sono un po' italiani, ci condividiamo parte della storia. Gli albanesi in Italia hanno sempre dato un apporto importante nell'arte, per quanto riguarda la letteratura, ma anche in tutte le arti, la danza e quant'altro. Abbiamo molto da imparare, specialmente in questo periodo moderno, da chi viene da un altro popolo e quindi ha un altro modo anche di interfacciarsi. Quindi io posso sicuramente dire che ci sia un connubio importante tra l'Italia e l'Albania e quindi gli albanesi. Posso anche dire che secondo me ci possono essere radici profonde, sono stati scritti dei libri importanti di come per esempio ci siano dei cognomi albanesi che sono stati adottati dagli italiani e quindi sicuramente abbiamo un sangue che è simile, quindi non possiamo che essere d'accordo e convivere insieme e scambiarci sicuramente le nostre usanze, i nostri modi di essere, i nostri modi di parlare. Per quanto riguarda la letteratura albanese, in Italia c'è un modo diverso di scrivere, chiaramente per quanto riguarda specialmente la poesia di quella di cui stiamo parlando oggi, però non possiamo dimenticare che la poesia viene dal profondo. Pra, rënjët, kultura, mbiemrat, vlerësimi, mikpri, ajo e përbashkëta midis italianëve dhe shqiptarëve. Të gjitha këto bëjnë të mundur që libri juaj të kaloj kufit. Të gjithë këto e bëjnë të mundur që botuesit të bëjnë pjesë e tregut, sepse ata janë pjesë e tregut, nuk janë pjesë e investimit të traditave për ne. E ndjeje vetën komode? Po, atje kam ndjerë vetën shumë komode, jo vetëm njerë, kam qenë edhe në tre festivale dhe kjo ishte edhe një takim që do më thënë organizuan ata në konsulat, dhe kam ndjerë vetën vërtet shumë komode dhe kam marrë ftesat të tjera, kam bërë edhe shkrime, do më thënë për librin, recensione ose shkrime kritike. Këto pjesë të kritikës e kanë seriozisht, sepse italianët janë të për kritikë me poezinë, dhe sidomos me poetët që i hynë në teritorin e tyre. Unë mund të them që jam ndjerë vërtet e vlerësuar. Jo se unë nuk e dija që vleja, po sidomos ku vlerësojnë njerëzit që vërtet kanë, do me thënë, shije, atëherë e përforcon, e përforcon. Në këtë libër ke shumë poezi dhe shumë gjëra nga këto ishin edhe të recitushme. Nuk do kisha dëshire edhe të recitoja gjithmonë me... Por ajo që ose më bëri për shtypje, është muzikaliteti që Zonja Jakova i ka dhënë poezive në italisht. Mund të them që Zonja Jakova është një nga përkthyset më skrupuloze që mund të ekzistoj. Pse? Sepse ajo është e palodhur. Dhe ajo konsultohet për çdo fjalë, për çdo detaj, për çdo ngjyrim, për çdo... Do me thënë, ne kemi folur... për çdo poezi, për një mori sinonimesh, se si ta gjenim, sepse kuptohet që italishtja është jashtëzakonisht e pasur dhe është shumë specifike për gjendje që ndoshta jo të gjitha ne në Shqipëri emërtojmë. Dhe në këtë mënyrë, ajo ka qenë aq shumë skrupuloze dhe kemi punuar aq shumë dhe ka ardhur dhe në Shqipëri, ajo vjen me pushime sepse ka këtu, do më thënë, një shtëpi që vjen, por i ka harxuar disa ditë pushimeve pikërisht për të bërë këtë gjë dhe shumë mirë. Por dua të përmend edhe Valeria Raimondin, që është një mike e saj, po dhe imja, dhe një poete shumë e mirë, që edhe ajo, pastaj, duke qënë një italiane e lindur në gjuhën italiane, i ka dhënë dorën e fundit, dhe pastaj Beppe Costa,
bashkë me Claudio Moikën që i dham... Jam personazhi që e bëjnë. Mendon se kemi nevojë për këtë lloj libri në diasporë, në Morgat? Mendoj që po, një pjesë e madhe e emigrantëve e pëlqejnë poezinë, sidomos poezinë që nuk qëndron, domethënë e paqartë ose si thua, quhet poezi se ka vargje, po a është apo jo, domethënë kjo është një problem se ne jemi në një periudhë tranzicioni dhe ne kemi dhe problemin që jo çdo gjë që botohet është e vlefshme, por në ndërkohë, por është aktivitet intelektual. Ndërkohë ato serviren si vlera dhe hajde ta gjesh se kush është. Kritika. Cila është? Po kritika në Shqipëri është e munguar në një farë mënyre. Elsa, ose e kontaminuar. Ju shkruajnë poezia është shpirt artistik, luma i që lë gjurmë, një ditë do t'i kërkojnë si do të jetë si do të zhgaravis poeti. Ka poezinë vetë duke vlerësuar gjithmonë në atë që ju bëni. Kemi një problem shumë të madh. Duam të bëjmë seleksione dhe nuk e bëjmë. Këtë përzgjedhje e kanë bërë profesionistët për ju? Po, patjetër. Dhe nuk do ta kishin marrë përsipër nëse s'do vlente. Tani, edhe pse ne kemi botime që se problemi i Shqipërisë që mungojnë bordet në përshpi botuese. Për shembull, nëse para vitit 90 ose në vitet e para pas 90-s, që të botoje poezi, për shembull te Drita, te Zëri i Rinis një herë, ose te Nëntori, do kaloje në aq shumë filtra, sa që normal. Dhe nëse do kaloje atje, ishte, domethënë, e kishe fituar bastin. Po tani kush po certifikon dhe si? Kam ca para, botoj ku të dua, dal në televizor. Do japësh një këshill poetëve në diasporë edhe në Mërgat që të shtrëngojnë kur të ka një problem edhe sidomos me poezinë. Sepse tjetër gjë është ti jesh poet dhe tjetër gjë është që të emocionet e tua ti shprehësh nëpërmjet poezisë me vargje fikse. Domethënë ato që ti shpreh me vargje nuk janë gjithmonë poezi dhe këtu është problemi. Ose për shembull në rastin e adoleshentëve. Unë nuk di një pak njerëz ose as pak janë që nuk shkruajnë gjatë adoleshencës. Të gjithë njerëzit në momentin e dashurive të para apo të gjithë e gjejnë formën poezia me purpuritetin. Formën e vetëshprehjes, domethënë të dashurisë ose të ndjenjave të larta nëpërmjet vargjeve. Por kjo s'do të thotë që të gjithë adoleshentët janë poetë. Dhe këtu ngatrohet edhe çështja shumë emigrantë që ndjehen të vetmuar ose kanë sigurisht është një domethënë përjetim emocional shumë më i ndryshëm nga ne që jemi këtu. Sepse përmallimi, largësia, mungesa. Ka dhe botime të mira, ka dhe poezi të mira, ka dhe tregime të mira, të duhet të por është problemi te autocensura ose si thuash është dhe problemi i shijes, sepse jo, të gjithë e kam. Duhet të shikosh çfarë shkruhet në vitin 2024 në botë. Qartë. Libri është i suksesshëm. Tashmë e kanë marrë. Nuk është në treg. Është thotëse i mbaruar. Është në treg, po domethënë poezia nuk shitet shumë. Në Shqipëri po ka edhe disa kopje, edhe nga libri në italisht. Edhe italisht. Po. Edhe në Amazon ata e kanë nxjerrë, në Itali e kanë nxjerrë edhe në Amazon. E kanë, ata janë distributor të mëdhenj. Panajiret e fundit pyetje. Panajiret, domosdoshmëri, apo një, si thon, një paradë e asgjës? Tani, varet se për kë. Për shembull, ne këtu shikojmë që blejnë shumë libra, por nuk është se lexojnë shumë, ose çfarë libra është blejnë, është pak problem lloji i librave që blejnë. Panajiret janë të domosdoshme, kuptohet, sepse gjatë panajireve Të gjithë palët bashkohen, do me thënë janë ato pikat e takimit, janë ato aktivitetet e panajireve që sjellin shkrimtarin, afër lexuesit, ose botusin, etj. Por që jo me të prim, kjo është çështja në çdo. Të falenderoj që ishe në emisionin Ura dhe të tregoj një detaj. Gjatë gjithë kohës që po pregatitesha për emisionin e ty, kisha frikë mos thoja
studio kam Anila Velen. Pikrisht atë thash, sepse ka një kontribut i arzakonqëm në Greqi, në mësusi, dhe me qenë se këto dit jam marrë. Faleminderit që në emisionin e mërën e tani përbidhemi. Faleminderit juve, edhe unë kam një respekt shumë të madhë për mësusit e Greqisë, se në përmjet motrës ime, që para 12 vjetësh dhe i njohë të gjithë. Edhe me Enriketën dhe me të tjerë dhe jam, do me thënë, shumë mirë njohëse për punën që bëjnë. Faleminderit, do që ndërë dhe pak, apo të lidhemi me Bulgarinë. Tani kam një vajzë, një studente, Kostandina Bello, është një studente vitit të 5 për drejtësi. Kostandin, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në emisionin Ora. Përshëndetje, faleminderit që më ftuat, është kënaqësi. Kostandin, ju i keni të gjitha, duhet të quajtur ballkanike, ke lindur në Bullgari, ke jetuar në Shqipëri, vazhdon studimet atje, dhe e ke çdo gjë e ke prekur edhe zhvillimin, edhe ndalesën, edhe cilësinë, apo jo? Po, mund të themi se po, kam provuar nga të gjitha nga pak. Po. Sa vite ke jetuar në Shqipëri dhe cilë është impakti që një studente kërkon të bëj analizë vendit vetë nga distanca? Unë kam ardhur 12 vjeqe në Shqipëri dhe kam mbaruar gjimnazi dhe pastaj erdha për shkollë të lartë në Bullgari. Nuk e kisha shumë të vështirë me thënë të drejtën se unë kam lindur këtu, gjuhën e dija është prapë vendi në Bullgaria si Shqipëria. Dhe në momentin që erdha të vështirë kisha pjesën e shkëputjes nga familja, nga shoqëria në Shqipëri. Por edhe në fakt kur mund të jetosh në një vend të ri vetëm është e vështirë, por që me kalimin e kohës mësohesh dhe basur e kam pasur pak më të lehtë se shqiptarët e tjerë që nuk kanë ditur gjuhën ose nuk e kanë ditur ambientin. Por mësohesh me kalimin e kohës. Dhe e kam bërë që, do më thënë, sa më shumë vite kalon, aq më e pavarur bëhem, aq më shumë gjëra fitoj, shumë gjëra tip. Kjo të ndejtur i larg familjes, sepse të bën më të fortë në një farë mënyre. Njerëzit mund të nuk e parashikonin kurrë, që nuk e parashikojnë dot të ardhmen e tyre saktë, për disa arsye, se shumë rregullat e lojës kanë ndryshuar. Kanë disa tradita tona të edhe të menduar të jetuarit, kanë ndryshuar dhe nuk e dim. Çfarë do të ndodhë me ne? Por ne shqiptarët. A mundemi të kemi me ritmen të përshtatshme me atë të botës, që të jemi të njëkohshëm me ta? Apo e kemi vetëm element përshtatje për të qenë pjesë e Europës? Tani i tartë me sas njerë nuk i di dhe kjo është e bukura, se ka plot surpriza, po unë jam një njerë shumë pozitiv dhe pres që do ndodhin shumë gjëra të mira dhe besoj që populli shqiptar është një popull që mund të arrijë shumë. Jemi shumë të zgjuar, kudo që të shkojmë ja dalim, si shqiptar që kanë ardhur këtej dhe në përvendet të tjera i shikoj që mund t'ja dalin, i kemi të gjitha cilësitë më të mira dhe unë e shikoj që Shqipëria ecën me ritmet e botës. Dhe nuk ka asgjë më pak sa Bullgaria dhe mund të them që dhe shumë bullgarë që vinë në Shqipëri edhe kanë mërë situatën aty dhe kur kthehen dhe thonë ua sa bukur ishte Shqipëria, sa të mirë shqiptarë, domethënë mund të them se kemi shumë po heci meritmet e botës, nuk kemi as më pak se të tjerët, kemi shumë mirë. Dhe jam shumë optimiste për të ardhmen. Je optimiste e pa përcaktuar, po e bukur. Apo jo, që mund të themi, se pak a shumë kërkojmë. Ju jeni studente dhe tashmë e keni parë që shumë prej shkollave përqëndrojnë dhe në mbidhënjen e informacioneve, në mbi ngarkesën me çdo ngjarje informacione shkencore të ditës edhe gjithë shka tjetër. Dhe çdo gjë tashmë është një klikim larg, apo jo, e tërbota jonë. Mërgata e Shqipërisë dhe diaspora shqiptare, e ndajnë dot vesin e ri, informacionin, edhe çdo gjë për të ecur në një hap me botën, apo na ka përfshirë ajo dhe na merr me vete? Mendoj se shumë mirë që gjërat janë një klikim larg, sepse fakti që ndodh kështu kjo na lidh me njëri tjetrin, dhe për shumë shqiptarë që ndodhen larg, kanë marrë një eksperiencë tjetër, mund ta shpërndajnë me njerëzit e tjerë, dhe pavarësisht distancës ti mund të marrësh nga ata, do të thënë mund të fitosh shumë kollaj, lidhet bëhet shumë më thjesht dhe mendoj se është diçka shumë e mirë dhe ne dim ta shfrytëzojmë në mënyrë më të mirë të mundshme.
Shumë interesant. Ne kemi një komunitet shqiptar atje, dhe ju jo pak keni punuar me të në përmjet radios, edhe duke qenë pjesë e radios Shqip në radion së tonë nacionale, në një formë në një tjetër keni pas mundësi të kontaktoni me to. Ka qenë në raste, janë komunitet, mlidhemi, Këtu në Bullgari, përveç se ka shqiptarë që janë në origjinë bullgare, ka dhe shqiptarë që nuk kanë origjinë, por kanë vendosur të jetojnë këtu, të punojnë këtu. Dhe pak ashtu ne i njohim gjithë njëri tjetrin. Mlidhemi vazhdimisht për festa, për organizime, për të dalë, për të pirë kafe, njihemi pothuajse të gjithë. Dhe mund të them që të gjithë që kanë ardhur këtu ja kanë dalë shumë mirë të përshtaten, mbase muajt e parë kanë qenë pak të vështirë dhe mbaj mend shumë herë kur kanë ardhur dhe studenta. Javët e parë më kanë thënë ua sa vështirë, po si doja dalim, po nuk di asgjë. Dhe pastaj me kalimin e kohës unë i kam thënë, mbani mend për 2 muaj sa do ju pëlqej Bullgaria, edhe s'do doni pastaj do thoni ku kemi qenë. Dhe vërtet mbas disa muajsh kur janë ambientuar kanë thënë që vërtet është shumë mirë këtu, janë përshtatur shumë mirë dhe shumica e tyre shikojnë dhe të ardhmen këtu. Ah, kjo tashmë do desha të ndalojmë pak këtu. Tregu i punës dhe tregu i dijes. Ju jeni pjesë e dijes tashmë, po i afroheni, në më thëmë viti 5, a diti sa nevoj kemi ne për njerës të drejtsis? Po ka që ka dhe Bulgaria? Kudo ka nevoj për njerës të drejtsis? Por e mira është që Bulgaria të ofron shumë mundësi, treg pune ka, vetëm të kesh dëshirë të punosh, dhe të gjithë që kanë ardhur këtu janë realizuar si në fushën e drejtësisë, ka shumë, ka shqiptar që janë bërë avokat të mirë në Bullgari, si në fushën e biznesit, në fushën e IT-s ka shumë programist që vazhdojnë programimin dhe janë realizuar goxha mirë, sepse Bullgaria është shumë e mirë në këtë fushë, pra ke mundësi dhe mjafton të kesh dëshirë dhe të punosh, por mundësit janë të pafund. Pra kemi hapësira pafund. Po, po. Ka shumë hapësira dhe ka shumë njerëz që ja kanë dalë. Studentët shqiptarë në të gjithë botën janë tepër të përgatitur ose janë kualitativ. Ne në grupet e parë që kemi quar në Universitetin Amerikan në Bullgari ose në universitetet e tjera, kanë qenë vërtet të mirët, kanë qenë të seleksionuarit dhe dikush për tyre ka ecur goxha mirë. Tashmë, vazhdojmë traditën? Po, të gjithë do më thënë që vinë për pavarësisht se ju thashë që në fillim mund të kenë ato ndrojtje, problemet me gjuhën, por ja kanë dalë. Edhe jo vetëm që kanë ja dalë në universitet, por kanë krijuar shoqëri shumë të mira bullgare, shumë prej tyre kanë gjetur punë. Pra, jemi një popull që çajmë, mund të dalim dhe po. Kemi mundësira. Po, kemi shumë mundësi. Kemi hapësirë. Ajo që gjuhën e kapin shumë mirë me theksin bullgar siç duhet të flasin. Nuk kanë fare vështirësi. Ju keni eksperiencë nga Shqipëria me radion, po këtë eksperiencë kërkoni ta veni në punë atje tek Radio Sofia në gjuhën Shqipe. Kemi shumë redaktor, kemi punojnë, sa orë kemi një javë? Faktikisht, Radio Bulgaria, redaksia Shqipe Radio Bulgaris, jemi tre punojnëse dhe ne postojmë materiale në faqen online të radios, materiale të ndryshme, intervista, lajme dhe gjithashtu bëjmë podcaste të shkurtra. Ditë për ditë ka podcaste, ditë për ditë hidhen materiale dhe lajme. Dhe në rast të për shembull eventesh kur vijnë nga Shqipëria njerëz ose kemi bërë edhe udhëtime në Shqipëri, neve kemi marrë intervista, gjithashtu postojmë materiale dhe jemi në një farë mënyrë një urlidhje midis të dyja vendeve, sepse realizojmë po. Të pëlqen radio? Po, më pëlqen shumë. Është pjesë e kam pasur pasion gjithmonë dhe e bëj me shumë dëshirë këtë punë. Është pjesë e komunikimit me shumë njerëz njëkohësisht dhe shpërndan informacionet. Po, sigurisht. Dhe në këtë mënyrë edhe i bëjmë një reklam të mirë Shqipërisë, edhe Bullgarisë dhe e keni këtë mundësi. Në fakt studentët thua që janë pjesë e tregut punës, por të integrohesh është gjë e lehtë tashmë sipas dhënave që ju jepni, se hapësirat janë të pafundme. Po për komunikimin ndërkombëtar të rinisë shqiptare, janë shumë shoqata, janë shumë aktivitete, janë shumë grupe që janë ngritur nëpërmjet
edhe llojit profesioneve, po edhe aspiratave. Ju jeni në dieni, në informacion me to? Tani me sa dion në Bulgari nuk është se ka ndonjë shoqat të mirë fillt, nuk janë në dieni të ndonjë shoqate, por në gjithmonë kur ka aktivitete ju thashë që përpiqemi të mblidhemi ne vetë si shoqëri, por nuk është se ditë ketë. Para pak ditësh kam pasur në një grup të rinj i studentë dhe student në të gjithë Europën, Illyrian Brands, dhe ata promovojnë cilësit e të gjithë studentëve që mbarojnë. Arrin të shpërndajnë edhe nivellet, njëkohësisht edhe cilësitet e punës që vendosen. Është një rrugë e mirë thua që të gjejmë punë njëri tjetrit dhe të bëhemi solid grup, apo se cili i lirëshëm tjetë shqiptar kudo. Po, ku ka më mirë se sa të ndihmojmë njëri tjetrin, të japim dorë njëri tjetrit, nëse ke mundësi të ndihmosh dikë, pse jo? Dhe fakti që ne jemi shqiptar këtu, mund të na ndihmojmë, pse mos të japësh dorën dikujt që ka nevojë? Kjo hapësira. Po, po. Në Bulgari ka pas një komunitet tepër të vjetër shqiptar. Disa elemente të kostumeve kombëtare, disa prej tyre edhe janë si thon, janë rikopjuar dhe zhvilluar. Ju keni pas ndonjëherë kontakt me ta, meqense jeni në radio? Keni dëgjuar për to? Di që ka një fshat, Mandrica quhet. Mandrica. Unë për vete nuk kam vajtur në atë fshat, por e di që para meje, redaktorët e redaksisë shqiptare kanë qenë aty, madje kanë marrë edhe intervista, dhe di që ka pasur edhe një libër, një fjalor, bulgarisht-shqip, ku ka përshirë fjalet e vjetra shqiptare që përdoreshin në atë rajon. Por unë për vete nuk kam pasur mundësin të shkoj, në base do të ke mundësin në një të ardhme. Do të krijohet mundësia. Studente femër, do të përballuar në gjitha format, duke ruajtur dinjitetin, duke rritur cilësitetin nëpërmjet shkollës, njëkohësisht edhe duke bërë pjesë e Evropës. Janë vështirësira apo kërkojnë shumë energji të përballohen? Me thënë të drejtën, unë nuk e kam ndier kurrë këtë vështirësinë, sepse për herë kam gjetur mbështetje, për herë kam gjetur njerëz të ngrohtë që më kanë vlerësuar dhe e shikoj që figura e si e femrës, në më dhëmë vlerësohet shumë këtu dhe të ndihmojnë të gjithë dhe nuk kam pasur kur të dhe vështirësirës dhe jam shumë e lumtur për këtë pjesë që më ka nejë të tjera. Student që vinë dhe kërkojnë dhe një pjesë shqiptarve me origjinë, kërkojnë edhe pasaportat. Tashmë, ky komunitet i pasaportave është goxha i madhë. Jetojnë aty, apo vetëm kanë marrë pasaportën për qënë pjesë e Europës? Ka shumë njerëz që jetojnë këtu, sepse si që thashtë ata kanë gjetur punë dhe janë shumë të lumtur dhe nëse pyet shumë të rinjë, ato të donin të rinjë këtu, po, thonë, përgjigje, sepse kur ke mundësi të mirë, pse mos të jetosh në Ballkan? Këtu vëhet jeta më e bukur për mendimin tim, që ishë nëse ke... Nëse ke punë të mirë, nëse je i kënaqur, pse jo, pse duhet të largohesh? Je studentë drejtësie, në Shqipëri po bëhet një revolucion i madh për drejtësinë. Bën krahasime dot me drejtësinë e Bulgarisë, Rumanisë, Ballkanit dhe Shqipërisë? Po. Me thënë të drejtën, secila ka specifikat e veta, nuk mund qartë të bëndon një krahasim. Qartë. Për momentin, po se cila ka ato specifikat e veta. Si këtë revolucionin në Shqipëri e shef me syne e zhvillimit dhe rivendosjes drejtësisë në të gjitha aspektet? Po, sigurisht, unë thash, jam shumë pozitive për të ardhme, mendoj që po, do jetë shumë okej. Okay. Atëre, këthemi tek rinia. Rinia ka perceptime për të ardhme, për të ardhme në afërt dhe të largët, njëkohësisht ka dhe e shoqëron dhe me disa emocione që quhen frikë. A ka frikra të cilat e shoqërojnë rinin shqiptare, si studentët shqiptare atje,
për të ardhmen e tyre dhe e tashmja. A është ai dinamike sa i plotson? Është momenti i fillimit, në fillim kur vjen fare, kur thua për çfarë do ndodhi me mua, pa doja dal dot. Dhe pastaj shikojnë që ty po të presin vërtet me krah të hapura, shikojnë që në universitet janë shumë të mirë pedagogët, kur e shikojnë që ti je i huaj, përpiqen sa më shumë të të mbajnë hapur, të mos të vënë në sikletë që ti për shkakun mund të mos dish ndonjë fjalë ose diçka, të të mbështesin. Dhe në punë gjithashtu mund të gjesh shumë njerëz të mirë, ambiente të mira dhe pastaj ato frikat fillojnë të zbehen dhe ti kupton që nuk është nevoja të kesh aq shumë frikë dhe me kalimin e kohës shikon që mund të ndërtosh një tartë më shumë të bukur. Shumë gjërat. Ne kemi një traditë me studentët që kanë shkuar kohë më parë në Bullgari, po thuajse të gjithë studentët që shkuan atje u martuan me bullgare dhe i morën me vete. E ke dëgjuar këtë histori, pa na ka ngelur ky ves për të martuar me vëndalie dhe për t'i marrë me vete, apo do martohemi dhe do qëndrojmë atje? Po tani kemi të dy rastet. I ka dhe nga ta që këtejnë, ka nga ta që rinë, varet tani. Por që pa martuar nuk rinë. Po, po. Shumë e rëndësishme. Atere... Vetëm po? Doja shumë që të realizoj një linë direkt të avionit që të mund të bëjë më i thjeshtë komunikimi midis lidhja midis Bullgarisë dhe Shqipërisë. Kjo do ishte gjëja më perfekte, domethënë të kemi një linjë direkte, sepse jemi shumë afër dhe njëkohësisht shumë larg dhe nëse do kemi një linjë avioni do bëhet lidhja shumë më kollaj dhe do mund të vim më shpesh si ne studentat si të tjerët që Atëre në këtë impakt që thash për martesat, dua ta kthej edhe tek rinia, që është marrëdhënia ose lidhja që mund të bëjmë midis rinive ose profesioneve të vajzëve djemve shqiptarë që janë në Shqipëri, të universiteteve, me ato që ju keni atje. Se Amerika e bën, Italia e bën, disa. A ka fakultete me potenciale për të realizuar këto bashkëpunime? Po ka fakultete shumë të mira që janë të njohura në mbarë Europën, që janë shumë të hapura për bashkëpunime me shtetet e tjera. Ka goxha, domethënë janë të njohura ndërkombëtarisht fakultetet këtu. Edhe shkollat e larta janë me një cilësi shumë të mirë. Ja dorim aty ku desha të them me diplomën që merrni. Ja u njef, me qënë se keni marruar për drejtësi në Bullgari, ja u njef Spanja, Franca, Holanda dhe të tjerë. Po, njihet në për Europë, po. Pra, është, janë ligjet e Europës, nuk ka, do më thëmë, pothuajse e tëra. Po, ne mësojmë edhe ligjet e bashkimit e Europian, do më thëmë njihet, edhe si diplomë. Edhe jo vetëm diploma për drejtësi, për çdo lloj dege, do më thëmë diplomat bullgare njihet një shtetë. Qartë, desha ta dje, ta thoja këtë sepse janë shumë studentë që duan dhe zgjedhin perëndimin, ndoshta me kosto shumë herë më të madhe dhe përsëri nuk kapin ose nuk marrin atë vend pune që e meritojnë ose e gjejnë. Kostandin, një përshëndetje shqip për shqiptarët dhe ato rinin që është në mërgatën në gjithë botën, student dhe të punësuar. Po, unë i përshëndes të gjithë, edhe juve bashkë, më ka marrë të mali shumë, me si presë të vidhe unë, të takoj familjen edhe mishtë, por do vi së shpejti dhe shumë faleminderit për ftesën. Në fakt, të desha të njihja një studente nga Bullgaria, ne kemi komunikuar edhe me të tjerët, por më shqetëson gjithmonë pjesa e një ndërlidhje europiane, prandaj desha edhe të njohë dikë që t'ja bëj prezent këtë lloj mundësie edhe disa shoqatave të rinore dhe studentore. Të falenderoj Kostandin që ishin në emisionin Ura. Shumë faleminderit juve për ftesën. Dashur miq, ishim me Kostandinën nga Sofia, studente për drejtësi, por njëkohësisht është dhe punojse në radion kombëtare bullgare për seksionin shqip. Kisha Olimpi Velejn me botimin e saj, lumturia e tjetrit, tashmë në dy gjuhë dhe në italisht, sepse diaspora jonë ose mërgata jonë e do këtë mundësi në dy gjuhëshe.
Kisha Riketa Qorlaza nga Greqia, një mësuse, zvëndës kryetare e lidhjes mësuzve, por një mësuse me vite të rëme, shumë sukses dhe, si thonë, eksperiencë që shkon deri tek nxënësi i fundit i gjuhës shqipe. Dhe kemi panajirën e Gjenevës, që nuk do i ndajemi këto ditë për të marrë vesh se ç'ndodh me gjuhën shqipe, librin dhe a ka mundësi që të gjithë të shkojnë në këtë panajirë për qenë pjesë e Evropës, për jo vetëm shqip, edhe për kthyer. Ju kisha dhe ju, na ndoqët, natën e mirë.